Rusia ka grumbulluar mbi 100.000 trupa pranë kufirit me Ukrainën, por nga ana tjetër, Moska ankohet për shtimin e pranisë ushtarake të NATO-s në Evropën Lindore dhe ka paralajmëruar për rreziqe konfrontimi. Me stritjes së tensioneve, Washingtoni dhe Moska u takuan për bisedimin e Gjenevë duke anashkaluar pjesëmarrjen e zyrtarëve të Bashkimit Evropian. Në këtë dialog nuk janë vetëm dy aktorë, Shtetet e Bashkuara dhe Rusia. Nëse doni të flisni për sigurinë e Evropë, Evropianët duhet të jenë pjesë e bisedimeve. Por Bashkimi Evropian është i vënuar për të qenë pjesë e bisedimeve, thot Liana Fix me fondin German Marshall. Problemi i qëndron se Bashkimi Evropian nuk është përfshirë zyrtarisht në bisedimet e vitit 2014, kur filloi kriza në Ukrainë. Në atë kohë kishim Gjermaninë dhe Francën në bisedimet e Normandisë dhe asnjë përfaqësues zyrtar të BE-s. Pyetja qëndron se kush është më i fuqishëm, Shtetet Anëtare apo Bashkimi Evropian si institucion. Nga ana tjetër, BE-ja nuk merret seriozisht në Moskë. Franca po theq përpjekjet evropiane lidhur me atë që e quan sovranitet strategjik, e nxitur nga shqetësimet rreth angazhimit amerikan ndaj NATO-s. Parisi thot se presidenti Vladimir Putin po përpiqet qëllimisht të anashkaloj BE-n. Ai nuk ka konsiderata ndaj Bashkimit Evropian dhe është plotësisht e vendosur në përpjekjet për të dëmtuar unitetin e bllokut, i cili po forcohet. Moska synon gjithashtu të menoj aleancën transatlantike, argumenton analisti Petro Burkovski. Rusia i përdor këto bisedime për të shkatruar besimin me Shteteve të Bashkuara dhe partnerëve evropian dhe e përpiqet të demonstrojë se Shtetet e Bashkuara janë të gatshme të diskutojnë sigurinë e saj në Evropë dhe të diskutojnë politikën e saj në Evropë duke shmangur partnerët evropian. Pa një forcë të vetën ushtarake, Bashkimi Evropian si institucion mund të mos merret seriozisht nga Moska, por ka një rol thelbësor për të luatur, thot analisti Aliana Fix. Tani që Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara flasin për sanksionin ndaj Rusisë në rast të një ndërhyrje të një pushtimi të Ukrainës, Bashkimi Evropian do të duhet të dorëzojë një paketë sanksionesh ekonomike, për të cilën duhet të pajtohen të gjitha vendet anëtare. Pas bisedimeve mes NATO-s dhe zyrtarëve rusë, Shtetet e Bashkuara thanë se aleatët transatlantik ishin të bashkuar. Mendoj se një nga gjërat që ka bërë Rusia, të cilën ndoshta nuk e priste, është se ajo ka bashkuar të gjithë Evropën, NATO-n dhe aleatët që nuk janë anëtarë të NATO-s për të ndarë të njëjtat parime, të njëjtat ambicie, të njëjtën shpresë dhe përkushtim ndaj diplomacisë. 21 shtete anëtare të Bashkimit Evropian janë gjithashtu dhe anëtare të NATO-s. Pavarësisht zhgënjimit, analistët thonë se bloku e pranon se alianca mbetet themeli i sigurisë së saj.